Remzie Osmanit i këndohet kënga në Big Brother, ky është reagimi i saj. Këngët e Remzie Osmanit po marrin sërish jetë në edicionin e ri të këtij viti në Big Brother. Banori Londrim është parë shpesh duke kënduar vargje nga hitet e saj duke krijuar momente të veçanta brenda shtëpisë. Së fundmi një fragment i një prej këngëve të saj u bë pjesë e një situate të përditshme në Big Brother, e cila u përhap me shpejtësi në rrjetet sociale përmes një video që po qarkullon kudo. Remzie Osmani nuk ka qëndruar indiferente. Ajo ka shpërndarë videon në Instagramin e saj zyrtar duke treguar se e ka parë dhe e ka shijuar momentin. Edhe pse pa komente shtesë, reagimi i saj i qetë dhe i buzëqeshur është pritur shumë mirë nga fansat të cilët e kanë mbështetur me urime e komente pozitive. Për t'u informuar për lajmet më të reja, klikoni butonin subscribe.